Rikthimin transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur, pjesa e fundit e ka veshjetë për ditën e sotme, fatkeqësisht, për mirë apo keq, mos bëjmë kot si VIP intelektual, do flasim që për Big Brother, veçanërisht për këtë edicion ku kemi shumë miqe të njohur, veçanërisht nga ato personazhe që i duam gjithë, duhet ta pranojmë që kasti i këtij viti është në fakt shumë simpatik dhe do flasim për një personazh në veçanti, për rockerin e këtij edicioni, Endrik Beba, të cilit dhe ndaj të cilit duket sikur po ndodhin dhe kanë ndodhur që në fillim ca gjëra pak fare të çuditshme dhe kanë marrë mundimin në si rrallë ndonjëherë zgjohen që në pikë about kolegët e tij të grupit, shokët e tij Jurgen Cara dhe Dritan e Kurani nga Urban Band. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë. Si faleminderit për ftesën, ishte. E sa energjik ti je mirë. Ashtu duket. Ne si jemi zgjuar kom. Edo rroga, justifikon rroga. Megjithatë, do të kemi një tjetër në fakt ekspertë të skenareve dhe jo vetëm. Andi Vrapi është me ne, mirëmëngjes Andi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, ti ishe vonuar dhe pak do mgjeje si gazi. Hajde tani, gazin e zgjuam zakonisht kur flet, kështu. Gjë, edhe gazi për shumë ndoshta nuk e kanë njohur përpara, po hyn ke VIP-at e vërtet të këtij qyteti. Mirëmëngjes, se gazi ka një histori në këtë profesion, zakonisht parukierët kanë qenë sa që them agjente parë në qytet, kështu që është fikse për formatin. E nga tro me berberat, po thuise, po thuise. Njësoj është. Jo, ta themu dalimin, jo, ta themu dalimin. Berberat bëjnë vetë, thashe theme. Parukirët i dëgjojnë. Po mirë dhe japin mua, bet, dhe këtë. Dhe akur, jo, Andi dhe këtë bëjnë bashkë. E të si e të si e perfect. Unë? Big Brother, po ti. Për Big Brother. Aha, e qartë, e qartë. Vitin tjetër. Faleminderit për ofertën Andi, po e kaloj edhe këtë herë. Dëgjoj, një kuriozitet kam, që lidhet pikërisht me emrin e Endrikut. Duket sikur ka pasur një konspiracion apo skenar për ta kanalizuar atë patjetër të historia që ka pasur me Sarën, po ndërkohë po gjykohet shumë edhe jeta e tij personale. Ai ka e ka penguar apo e ka pasuruar narrativën kjo historia sipas teje? Unë nuk do të quaja konspiracion, sepse ajo ka qenë dëshira e Endrikut me sa pam edhe gjatë primit të kaluar, ka qenë dëshira e Endrikut për të prezentuar në atë lloj mënyre dhe si ish partneri i Sarës. Tani ka dy gjëra. Unë mendova që duke hyrë me prezentimin si ish i dashur i Sarës, do kryonte më njëherë dinamika, po do të ndonte të hynte brenda çiftit në një farë mënyre. Por ka ndodhur komplet të kundërta, ai është treguar domethënë shumë jashtëm në atë marrëdhënie. Dy aspekte. Ai fillimisht mori goxha vëmendje sepse njerëzit ishin mjaft kurioz se çfarë do ndodhi, a do i flasë Sarës, a nuk do i flasë Sarës, a do i flasë Barit, a nuk do i flasë Barit, çfarë do thotë, çfarë do bëj. Por nga ana tjetër pastaj edhe një farë mënyrë edhe ra në vije sepse nuk u ndodhi asgjë. Okej. Kështu që nuk di të them a mori apo pastaj humbi apo mori më shumë se ç'humbi apo humbi më shumë se ç'mori. Tani ju keni një skenar dhe një histori për këtë gjë? Jo, mos më thuaj fare që diskutohet në të lë mënyrë kjo gjë jo. Sepse Endriku ka hyrë për tregu veten. Mi gjitha e ka deklaruar për transparencë. Për transparencën kryesore. Do shi skenaret, narrativat, nuk e di unë. Janë të ndryshme edhe për inerci merr atëherë do t'i kapish këto gjëra ndërherë edhe ti shfrytëzosh. Tani edhe gjithë ajo karrierë të përfundoi këtë dashnori i gocës është. Kjo pa nuk është mirë kjo gjë. Por do të them që një vit e gjys ose më tepër se një vit e gjys që ne kemi bashkëpunuar me Andrikun edhe kemi udhëtuar shumë sa normalisht ne shkëmbejmë historitë njëri tjetrit. Sigurisht. Maksimumi një herë ka fol që on me Sarën kam pas një. Po kur janë këto orare që çunat mburren që këtë. Jo. Kemi parasysh se ndodha, jo? Shiko, gjëja e mirë është që ata të dy paktën kanë treguar që të bëjnë një ballafaqim. Ndoshta se kanë bërë para shumë vitesh, e kanë bërë aty në Big Brother, gjë e mirë për të përgëzuar. Vendi mirë, vendi dur. Dhe gjithashtu edhe ajo Sara, vajza bëri shumë mirë, bravo i qoftë, që kur foli më njan, e përshëndeti partneren aktuale të Endrikut, dhe kjo është një bravo e civile, e kuptoni se tregohet dhe humanizmi në këtë rast, jo vetëm për loj dhe burra futemi për loj. Masakër, e kuptoj. Tashi, po ndërkohë me qëra fjalat e Sara, Andi, duket se problematiku i vërtetë gjithsej historie është Sara Gjordeni. Njëri që jo po njëri që po pret jashtë, një tre veta mren, një që mund të jetë, mund mos jetë. Ti mos i shto, aman të thotë mos i shto se kemi humbur numrin. Unë them tre, po ti dakord si duash. Mirë, mirë se
Ti ke gjëra. Shiko, edhe se çunat. Po, jo, e di pse do të flas për Sarën, se ndërkohë praktikisht javë pas jave problemi kryesor i saj është që keq kuptohet, perceptohet ndryshe nga ç'është, i bien qaf. Ajo s'është ashtu? Për ta vazhduar atë që po thoja, unë nuk mendoj që ka një pafajësi në të dy këto, edhe në Sarën dhe në Endriku në përmendjen e historisë, sepse janë të dy që kanë qenë të gatshëm për ta përdorur. Pra, për ta shitur çike. Po mirë se Endriku hyn shumë vonë. Shuqenor... Njemi, po Endriku e kishte që në tipin prezentues, unë jam ish partneri njërës që është brënda aty, pse duhet të thosht, e ka 9 vite që kam barruar. Po kjo s'do të thot që unë po godas? Jo, po sigurisht që po godet, ti po del po për reklamohesh, po del se ato vajzë dhe që unë kam pasur një lidhje. Jo, mund të ashtet diqka, mund tjetë edhe pjesa portaleve që është tu fol gëgjasë, dy emrat kanë qenë... kanë dalë në publik përpara, shumë përpara se të vazhdonte Big Brother. Është diskutuar dhe në Fan Club para se ai të futej në Prime, është diskutuar një ta gjë, e tha edhe në klip. Pastaj njerëzit sigurisht që edhe duke mos pasur gjëra do flasin për këtë gjë. LRM kur ata të dy vetë, sidomos Endriku, i ka dhënë material. Shkojmë këtu pastaj te Sara. Sara mendoj që është trumbullari i këtij Big Brotheri, mendoj që është një version i updateuar i Kjarës vitit të kaluar. Në është si këtë. Ndryshe nga Kjara vjet për shkakun që i humbiste rastet për të qenë prezente në Prime apo për të qenë e përfolur apo qendra e vëmendjes, Sara Kjara është mjaft e kalkuluar. Kishte dëshirë që të bënte dasmën me Bardhin që me qëllimin kryesor për të qenë në Prime, për të kap Prime, ishte shpreh. U pan që nga Big Brother i vjetshëm të gjitha gjërat, edhe hajde të kapim tash, të bëjmë çat bëjmë. Ça ndodhi vjet, ta bëjmë sa më shpejt ne. I merr çik në qaf edicioni para prak ata që futën? Po. Andi? Sigurisht. U merr në qaf, në qoftë se ata duan të kopjojnë lëvizjet dhe strategjitë. Po, sigurisht. Është e gabuar sepse situatat nuk janë të njëjta. E, kuptoj. Ju keni folë shuna me Endrikun për, edhe ju për tuajat, edhe Endriku për të vetat. Për Big Brotherin, kishit folë para se të futi? Po, ne me sak, ne kemi dhe një intervjist e këto Albania Radio në Qershore, me men. Edhe në ty e kemi shprej, ka shprej Endriku me sak. Po, ne kemi shprej të futim i gjithë. Endriku bënde një batut shumë bukur në për live, për shumull në përfundimin e live-it tonë, edhe thoshte, ku na prezenton të gjithë cilin instrument, thoshte, Jurgen Cara, bërin duhet trukitet fort, sepse herën tjetër do jetë banori më i ri i Big Brother. Ndërkohë që e kishte për vete këtë, dhe do më thëmë, vazhdonte dhe impononte edhe të vetja me... E ka rritur fanbase-in e vete ato që të dëgjën e sante. Por, sa një Endrikun, Dediku është i aftë për atë program, sepse ka dhe një eksperiencë e televizioni, emisione... Mendo se do jetë letar... Po t'in të artikuloj edhe mendimi Endrikut është i qartë kur fletë, se... Kjo është plus, shumë një. Ka pas një diskutim edhe argumentash në fakt, Andi. Me gjithetë, unë bajmën deklaratën e partë, Olsi Bylykut kur hyri, cili tha, shënojni datën, sot fillon Big Brother, doli mas dy javësh në mënyrën më... Ndo shta mund të këtë qenë personajji që ka pasur, letemi, daljen më të keqen? Keqme. Ishte që termi është cringe në fakt për... Për këtë terminologjinë... Shqip-siklet, që ose mund të apërkëtejnë. Siklet e madhë. Qa komendi ke për historinë e Olsi Bylykut? Unë mendoj që Olsi ishte një kurban. I kujt? I produksionit për banorët e tjerë. Mendoj që ishte një kurban, sepse përveç fakti që Olsi nuk bëri një lojt madha aty, dhe aty brënda... Ja vlen të themi që nuk është është ndarje çmimesh edhe artisti më i mirë, artisti më i talentuar duhet të qëndrojë dhe ai më pak i njohur duhet të qëndrojë. Olsi nuk ishte prezant në lojë, plus pastaj mendoj që ishte një kurban sepse i dha një mesazh dhe banorëve tjerë që nëse doni të qëndroni brenda në shtëpi duhet ta lëvizni vendin, nuk duhet të vini, nuk duhet të ndani të vini dhe të qëndroni, por edhe duhet merrni pjesë aktive. Dhe në që këse vëmre, këto dy pramet e fundit, shumit 99% e banorëve kanë qenë aktiv. E ka pasu një ndryshim fakt se u duke në tre prame për parë, si kur e bënë mledhen autorve e bënë live. Pa. Si ka arë këtu besoj. Patit sa direktivat qarta.
unë direktiva aty ka gjatë gjithë kohës edhe në dhomë rëfimi, sepse nuk është situata që idilike. E pastër sa që mendojmë që është e gjitha realitete. Por mendoj që erdhi një pikë që nuk po shtyeshin më primet, nuk po shtyeshin më situatat, edhe kështu që duaj edhe një mbledhje publike, si sa bënin eve kur ishim klasë të tretë që na vinin para të tjerëve dhe na thonin duhet bësh të, duhet bësh atë, duhet bësh atë. Dhe nëse e mban mend, gjëja ka ndryshuar nga primi i mbledhjes në primin e kaluar. E vërtetë është. Ndërkohë ti ke pasur dhe një tragjedi personale pasi doli Meri Shehu. A mendon se ishte rradha saj për dalë? Me thënë të drejtën, nuk mendoja që ishte ardhur rradha e Merit, mendoja që ishte rradha e gazit, por me sa duket, ai sherri me orin e bijaj aty në studio e shpëtoi gazin. Ishte interesant, fakt, ai momenti. Po. Unë mendoj personalisht që supozohet të dilte gazi, sepse edhe pjesa e surprizës ishte rezervuar më përpara, gazi nuk kishte më debate, nuk kishte as çfarë tip mendoje që mund të jepte brenda më akoma. Si kundër Merit që ishte një bombë me Sahar dhe nga natë edhe nuk se marrë asë një surprizë, asë nuk ishte trajtuar, asë linja i jetës nuk ishte trajtuar. Por mendoj që situata me Orin e shpëtoj gazin, sepse mund të kryoj për shtypje si kur përbëj për hakmarje, duke qenë sa e sulmoj Orin dhe okej, ne po e heqim tani. Po, ndërkohë në këtë edicion dhe për të tre kjo pyetje, duket se ka një rol tjetër opinionistët, Ori dhe Arbri, ka një sjellje tjetër ndaj banorëve? Mua më duket sikur ata s'po gjejnë gjuhën akoma, se disa kakofoni bëhet kur është prime apo. Unë çka kam ndjekur aty, s'me et vesh mendimi kujt është, kush ka radhën, edhe kush duhet flasë. Po gjithsesi, pra edhe pjesën që ti do të marrë përgjigje, unë nuk e kam. Kam si koment, Ori është më bashkë. Mbore diçka sa i përket, mbore diçka që për shembull personazhi Gazi shpeshherë e hap disa tema për artin, për muzikën, për pikturën, muzikën klasike, s'ka si interes aty të flasë as të dëgjojë. Se pason njëri. Jo fare zero. Edhe në fakt ka qenë kjo ankesë që nuk hapen tema. Jo, tani kanë dhënë, është vetëm kjo ideja që vetëm të gricemi të zihemi. Duhet të vëdhëm mirë mëngjesin duke thënë si më thën plaç. Andi? Më di pse habitemi. Është mua më duket në jo, po. Është shumë e rrallë që edhe në mediat e përditshme shumë pak veta mund të jenë të interesuar për ato lloj temash. Po dy gjëra. E para un kuptova që Sara paska një template marrëdhënies, sepse edhe Endriku, edhe Bardhi e kanë treguar më përpara të do hyjnë në Big Brother, këtu do hyjnë në Big Brother këtu në koncerte. Ta shënoj tek lista e përbashkëtave të njerëzve. Po? Dhe për taj përket pytjes të ndë, po, mendoj që opionistës kanë marrë një lëroli tjetër tashmë. Më se sa Ori, unë do thoja Arbri, mos u zhgënje Flavio, mendoj Arbri, ka marrë një roli protagonisti, sepse nuk kanë në kraj një opioniste që Eliane Hije ndryshe nga sezoni i kaluar. Se aty përveç se bëhet një loj brënda në shtëpi, bëhet një loj dhe në studio dhe jashtë saj. Vjetë për shumë ishte Zhakil Lekatari edhe ishte, si më thënë, opionistja kryesore dhe gjithë vëmendja ishte ajo çfarë do thoshte, pavarësisht se shumica njerëz do mos binin dakord. Ndyshe këtë herë, Arbi ka parë që Ori nuk është shumë aktiva apo shumë hiperaktive siç ishte Zhaku dhe mundohet që gjithkohë të tregojë që un jam opionisti më i mirë, un jam ky dhe tenton të ndërhyjë në situata që ndoshta edhe nuk duhet ndërhyjë ose në mënyra që ndoshta nuk janë shumë okay për ndërhyrje si opionist. Pyetja e fundit, po të lutem për ta mbaruar. Jo, kaqë. Pyetja e fundit atëherë është Basti, me që janë rikthyer Bastet me ligj, sa reziston Endrik Beba brenda shtëpisë Big Brotherit? Jurgen? Dhe mbarë se si shka situata. Më jep një vlerësim. E kap finalen? Se di, finalen nuk mund të them po ose jo. Po mendoj se do eci. Qofse nuk ndodhin këto kutitë Pandorës e këto inatet e këto gjërat që ndodhin si çdo. Po ndihmoni Zordit ti më pak raportet e. Deri tash është duke punuar, do duke po punuar, duke u marrë dhe duke u njoftu gradualisht. Është edhe diçka për Endrikun tek dasma që u realizua aty në Big Brother, këndoi këngën Hajde Lyç që çek, presim një das. Qartë, Andri. Unë mendoj skenare që bën me xunatikun maru. Xuna do zgënjem, po unë do them nëse Endriku përdor historinë me Sarën, do shkoj shumë larg, domethënë, nëse nuk e përdor historinë me Sarën dhe nuk gjej një histori tjetër, nuk mendoj se aty nuk është vendi që vlerësohen artistët. Vërtet.
Domethënë duhet ta pranojmë këtë gjë, është aktivizimi në lojë ajo që të mban ose nuk të mban. Po bëhen përpiqet, po përpiqet. Po bëhen. Po përpiqet. Jo, gjëja mirë Endriku për shkakun që mua ka pëlqyer ditët e para, ka qenë fakti që ishte shumë i hapur dhe shumë i sinqertë në marrëdhënie me partnerin e tij jashtë, me familjen e tij. Po, po, kjo ishte për të vlerësuar. Pitje të ëmbël. Domethënë, ka një lloj sinqeriteti, po aty brenda rreziku i sinqeritetit është thikë me dy presa. Kjo është arsyeja pse prodhimi i telenovelave në Shqipëri është i dështuar, sepse çdo gjë tjetër e jetës tonë është telenovel, Big Brother, telenovel, politika telenovel, ndaj. Miqtë dashur, ritakohemi në serinë e ardhshme të kësaj telenovele. Andi Vrapi, faleminderit, Jurgen Dritan, faleminderit. Faleminderit. Tani me koncertet kur apo do prisni? Jemi po bashkëpunojmë me Renis Xhogën. Ah, shumë. Do jeni si shumë lart. Premten që vjen. Te premten. Nuk kemi si fut Renis i brenda në shtëpi, atë u le prap. Jo. Po mi më do të ketë. Flavien më vjen. një dy, miq të dashur, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Bashkë ritakohemi nesër në 7:00 këtu në Syri Televizion, Syri FM 89.9 MHz deri atëherë, se edhe na janë trash numrat në kokë. Deri atëherë, paçi një ditë të mbar. Puthet të përqafimem.